Për 320 shpjestar të mbrojtës civile ka përfunduar procesi selektimit. Në bas të marveshës në 26 marsit të vitit 2015, Kosova e Serbia ishin marvesh për shpërbërjen e këti formacioni ilegal që vepronte në veri të vendit. Pesnik Osmani, sekretari për gjithë në Ministrin e Administrimit dhe Pushtetit Lokal, që është edhe pjesë e panelit intervistues, ka thëmë për tribuna qenëll për mes postës elektronike se rekrutimi është duke u bërë në kuadrë të ministrive dhe agjensioneve ekzekutive të qeverisë të Kosovës. 105 pjestartë është më kam filuar punën dhe angazhimet e tyre në kuadrë të institucionove të Republikës të Kosovës. Pjesa tjetër është në faza në aranjimeve administrative dhe teknike për fillimin e implementimit të kontratës të tyre, ka thënë Osmani. Si pas ti, këj proces është duke u zhvilluar me pjesmarja aktive nga organizatat punuese në të gjitha fazat e rekrutimit që kanë të bëj me planifikimin, bugjetimin, përshkrimin e temave të referencës, kriteret e punësimit, procesin e evoluimit, përshgjedhjen dhe emrimet. I gjithë procesi ishte para parë që të përfundojnë me një shtator, por a i prite që të përfundoj veç pas dy avësh për shkak se pala sërbe nuk ishte dorëzuar 5.000 hapsira që kishte shfrydzuar si zyra dhe depo në 7 lokacione në veri të vendit.